Zotë Gjek Markaj ka kaq kohë bashkë, kaq kohë, 2 muaj sa ka që është bashkuar me Ritem Eli, që ankohet dhe me faktin të rryrjes të Eli Ram me vendime, ose me akuzë drejt për drejtat që ai ndikon të primarit e gjithë. Të një të prima i e ka bërë dhe vetë, para të tjetë. Dhe kjo ishte një nga ana politike është në faullë, kuptimin tim, dhe në politikë edhe i qërë situatë. Unë do të kërsoja, zonë Gjikmarke, në rrasë të të një kërkes për përshvitimin e gjykimit dhe talit e vetëm nga ana formatë. Në asë një rrasë, a i mund të mbaj një qëtërim të tijen. Që ose do mbaj një qëtërim të tijen, të vinë të sapë në qëtë dhe pra qëtë. Tani, ju kërkojnë tjesë, të bënë e këtëri dhe të Vjen zëri me, me kjo është çështja, vjen zëri pak me vones, por dëgjojeni. Edhe, jo, më vjen mua zëri më prapsh, edhe kjo është problemi. Qëllimi i Zotit Gjykmarka ka qenë imponim i gjykatës dhe vënia e saj në një pozitë të vështirë dhe në një presion të panatyrshëm politik. Nuk mundet që një politikan i cili për më tepër konsideron vetën të djatë, të përfaqësoj tezat të majta dhe komuniste. Drejtësi proletare ne kemi pasur në kohën e regjimit komunist. Kemi drejtësi proletare edhe në Kinë, sot, në Veneveriu. Kemi në regjimet putiniste, të cilët pretendojnë që demokracia është shumica. Ndërkohë në të gjithë konceptin politik të së djatë dhe të vendeve demokratike të cilët e zbatojnë që filozofi që të dhise, të regohet qartë që legitimiteti dhe rregullat demokratike zbatohen mbi norma, mbi ligje. Dhe zbatimi i këtyre normave është si të doj kusht për emancipimin e shoqërive. Nuk mund i shoqëri avancojë të evoluoj duke mbështetur vetëm në kulturën e një ose vetëm perceptimin e shumicës, nuk janë aspekte që ndryshojnë të lëvizë, prandaj politika është në të situatë, sepse kështu shumit, është në situatën që mund të jetë e lëvizë dhe politike luftë që shumit e lëvizëme. Në një saktuar, Partia Demokratike të jetë shumit, në një moment të saktuar do jetë opozitë, do jetë patë. Me do gjithën e Zotë Gjykmarka, nuk e të kemi të kemi të po Zotë Gjykmarka e shumit, ishte dhe partisë i Ramës, që i Ramës shumitë. Fakt, Zoti Seva, në qofë se ndalojmë të këto zhvillime, ju gjatë sot me bëtë përsëri një dalje pranë gjukatës së apelit, mos gaboj dhe e thatë, pavarësisht se çfarë vendimi do të marrë gjukata e apelit, se cili prej nesh të pranoj këtë vendim të gjukatës. A mendoni se do të mbajnë njëtin qëndrim dhe rithemelimi i Berishës, sepse kjo është të kalosh një shkallë më sipër në politikën shqiptare, për shkak se këtyre 33 viteve, politikanët shqiptarë shpesher kanë bërë rolin e gjykatës dhe jo rolin e politikanit, apo shpesher kanë bërë të prokurorit për një sër çështës. A është kjo një ftesë për ta kaluar, do thoja, apo për ta mbajtur stegën lart në nivelin e politikës dhe jo të merremi dhe të bëjmë rolin e gjykatës dhe a do e bëj rithemelimin një ditë që bëtë dhe ju? Shiko, politika shqiptare ka gjithë këto vite që është një batak institucional të tmerrshëm. Unë do të vlerësoja faktin që shumica e këtyre politikanëve merren me çështje shumë vogla të sistemit drejtësisë. Pushtetet politike ndarën Shqipëri, themeli i Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë ndarja pushtetit. Në rastin e merrim mbjes drejtas në pushtetin gjyqësor, atëherë tregon që ne jemi të pa evoluar, të pa civilizuar dhe nuk bëjmë dot nuk kemi një mënyrë të përshtatshëm. Kjo është kultura e re që Partia Demokratike po mundot të perceptojë ti për qytetarët shqiptarë, dhe të tregoj që ajo ka reflektuar thellë dhe ne kemi respekt të zakonshëm për një sistem të pavarur dhe autonom të drejtësisë. Ne nuk ndërhyjmë kurrë në punën e sistemit të drejtësisë, ne e mbështesim sistemin e drejtësisë si një nevojë e imediate e shoqërisë shqiptare dhe ne i kërkojmë çdo faktori dhe aktori politik të mbështesë sistemin e drejtësisë. Ndaj, qendrimi i Partisë Demokratike është një qendrim politik i qartë dhe i vendosur. Ne do të pranojmë çdo vendimarrje të gjykatës. Ktu fillon shtetformimi, ky është themeli i shtetformimit. Në raste pastaj
do dalin përsëri nga balkonet, do dalin përsëri nga gjerizet mediatike, e do themi që na e vodhën, na e bën, na e vran, na e morën, se në Rama ndërhyri, po letra ime që i qova unë është në drejtën time, po Rama në ndërhyri, se Rama komandon, jemi në situatë që nuk kemi emancipim politik. Emancipim politik është që ti pranon vendimarrjet e një pushteti të pavarur prej teje. Prandaj edhe Partia Demokratike ka mbajtur një qendrim të qartë sot, duke i ftuar që të mbajë një qendrim politik i cili është pranimi i çdo vendimarrje të gjykatës së apelit të Tiranës.